Më duk si kur Gjana donë të të kësen dhe përgjigje, profesor. Në fakt, po. Unë dojë të ndërhyja vetëm tek shifrat, pasi të pak të në referoar nga portali U Albania, mbi 1900 të pak të ndërhyja në këtë moment, sepse edhe sot vazhdojnë dhe është regjistrimi për raundin e dytë, sepse ende nuk është mbyllur, dhe deri në këtë moment të pak të në para se unë të futesha në studio, ku kam parë, ka pasur më shumë se sa 19.800 të regjistruar, dhe unë i referohem të shifrave që farun kam parë, pasi thash dhe pak më herët që ende vion procesi i regjistrimeve dhe ka na fat të gjithë maturantë deri me datën 24 tetor për të regjistruar, ndërsa sa i takon pastaj se sa nevoj kemi ne për mësues dhe për gjutë huaj, si që pak më herët Zoti Mehmeti e tha, në faktu në nisa që në krye të herët që pavarësisht përpjekjeve të bëra nga Ministria Arsimit, po ashtu edhe nga qeveria duke i mbështetur këta të rinj dhe me paksa paga minimale, pra me një bursë të ndryshe, sërish pam që nuk kishte interes nga të rinjt për t'i ndjekur një nga degët, qofë dhe për mësuesit jo, po të tjera. Shiko, Gjoana, më falë se të ndërpres, unë thash këtë, nuk e kisha matë që thatë ju, ju keni thënë plosisht të vërtetër, unë thash këtë, do më thërë, shkoni ju tani dhe i thoni, Ministrisë, na jep një pasqyrë, qoftë edhe të përkohshme, na thuaj, sa mësues janë, sa janë regjistruar për arsimin parashkollor, sa janë regjistruar për arsimin fillor, e kështu me radhë. I gjen dyert e mbyllura. Se këto më tregojnë mua, këto shifra duhet të më tregojnë, sepse ne kemi bërë një strategji, bëjmë strategjira kombëtare pa fund. Dhe themi, ore, shiko, të bëj një pyetje shumë të thjeshtë dhe të kapshme, mendoj ju për publikun. Do hapim aeroportin e Vlorës, aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Apo? Do ta hapim? Po, më thoni pak, kush janë burimet njerëzore që po bëhen gati? Sa janë të gatshëm? Apo do më thoni që do t'i sjellim nga Ghana, nga Bangladeshi, nga Indonezia? Na thoni më, edhe kjo s'ka dëgjë të keqe. Jo, nuk e dim, është ka që dhe shkëndaj nuk po këthe përgjigje se nuk e dim. Po, këshu bet ekonomia. Ekonomia këshu bet. O, kur kam prioritet ekonomin, dhe në prioritet, sot për shëmën ne kemi prioritet shumë të madhë të kemi punonjë social. Vajzën e keni aty. Punojësi social janë shumë të domosdoshëm. Pse? Sepse për fatë keq, ne po në arritet e këfëmijë depresioni. Për fatë keq, po në arritet numri atyre që janë me aftësi dhe nevoja ndryshe. Atëre, pse si marri dhe i trajnojnë këta dhe ti mirë paguajnë këta student të cile kanë dëshirë dhe të rinë në Shqipëri, janë dhe student aktivist, pra a i e ka për së brëndshmi shërbimin ndaj populatës. Pra vajza atje nuk del për veten, jo. Ajo del për tjere se ajo mbaroj blodhi mëndje. Vitën e fundit është. Ajo del për të tjere, për të sensibilizua. Bile, kam për shtype që dojë thonë në njëri, pa shtë duhet timi se ti po mbaron. Çpunke, ri aty. Ta thonë këtë Gresi Mila? Me thënë të drejtën, ndoshta mund edhe tjetë ndonjë fjalë që edhe mund ta ngjosh tek tuk, por që përgjithsisht nuk jam hasur me të tilla fjalë. Okej.